Miq Radio Ngjallja, jemi sot në intervistë të veçantë, jemi në Katedralën e Ngjallja e Krishtit këtu në qytetin e Korçës. Në fakt sot kemi një të ftuar të veçantë. Jemi me Arkimandritin atë Nikodhim Preston, i cili vjen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në fakt intervista e sotme ka të bëjë dhe ka një rëndësi të veçantë sepse së fundi atë Nikodhimi është caktuar dhe si peshkopi i dioqezës shqiptare në Amerikë. Kjo është një ngjarje mjaft e rëndësishme dhe e madhe për komunitetin ortodoks shqiptare që ndodhet në Amerikë, por gjithashtu edhe për të gjithë ne këtu në Shqipëri dhe në kishën tonë ortodokse. Father Nikodhim, it's a great blessing for us to have you today in our special interview. You have served as a priest, you have served at the community of the Albanian Orthodox Church in New York. So you have been a priest, and now recently you have been elected as a bishop of Albanian Orthodox Diocese. So how is the journey towards the Christianity, Father? It's still one that I'm making every day, trying to be closer and closer to Christ, and usually failing. But përpiqem gjithmonë që të jem gjithmonë pranë Krishtit, përpiqem gjithmonë, por gjithmonë kjo kërkon një angazhim të madh. I was raised in a faithful household. My mother was by origin Catholic and my father by origin Protestant. Jam rritur në një familje besimtare të devotshme, nëna ime ishte katolike dhe babai im ishte protestant. And I was raised going to church twice every week very faithfully. Dhe shkoja në kishë, pra u rrita në kishë dhe shkoja në kishë rregullisht. When I got to university, even though many times, like so many young people, and not always young people, I wished that I did not want to feel a Christian. Still, there was this pull, this call to God and this remembrance of Him. Në fakt edhe kur shkova në universitet, sërish kjo dëshira ime dhe thirrja drejt që më bënte Krishti ishte diçka që unë e ndjeja dhe doja që të zhvilloja më tepër këtë marrëdhënie me Krishtin. And where I am from in America, there were not, when I was young, very many Orthodox churches, none, in fact. Aty ku jam rritur nuk është se ka pasur kisha ortodokse, në fakt. Though now, happily, this is different and there are. Por tani kanë ndodhur ndryshime dhe sigurisht që ka. So my journey towards the Orthodox faith really began in study, in learning about the early church fathers and mothers, reading the lives of the saints and the first monks and nuns in the desert. Dhe në fakt kontakti me ortodoksin ka rënë kur unë nisa të studioj për kishën e hershme, për etrit e shkretëtirës, për shenjtorët e kishës të shekujve të parë. And as after I graduated from university, I went on for higher studies to study religion from the academic side, something that I still love very much. Dhe sapo mbarova studimin në universitet, doja që të shkoja pra të ndiqja studime të mëtejshme të teologjisë, pra në një universitet për të fituar më tepër dije, një gjë që e dua edhe sot. And it was while I was there that God blessed me with a student also in the same program who was newly graduated from seminary, a priest and now my godfather. Atje sigurisht takova një person, një prift i cili më ndihmoi shumë në këtë udhëtim, i cili tashmë është edhe ati im shpirtëror. After that graduate studies, I wanted to continue to study the Eastern Christian tradition, the Orthodox tradition, and this was not so easy in the universities in America. Dhe në studimet e mia të teologjisë në lidhje me krishtërimin, sigurisht që doja të studioja më tepër rreth ortodoksisë dhe kjo nuk është se ishte diçka edhe kaq e lehtë. So I asked for a blessing and received this blessing to go to seminary and was there in those 3 years learning not just from the books but from the life of the community and from the chapel. Dhe kështu që më dha mundësia që studioja për 3 vjet në seminar duke mësuar pikërisht aty rreth besimit ortodoks. After I graduated, I worked for some years in a shelter for young people as a social worker, and I was attending at that time the parish in New York where I have served. Dhe sapo mbarova studimet, sigurisht shërbeja me aktivitetet që kishin të bënin me të rinj në New York.
I was there as the psalt, I was there as the Dhe diakon. gjithashtu shkoj edhe në kishën që ishte aty në New York, shërbeva si psaltës. I would have been very happy to stay as a deacon and serve in that way for longer. Dhe gjithashtu më pas më dha mundësia që të shërbeja edhe si diakon atë komunitet në atë kishë që shkoja aty në New York. But we were suddenly without a priest, and this community was my home, and I felt called and was encouraged by the people to serve them as a new priest. Ndodhi që komuniteti mbeti pa një prift aty, kështu që më kërkuan pjesëtarët e komunitetit që unë të bëhesha prifti i tyre, kështu që më dha mundësia që të shërbeja si prift. So the people at St. Nicholas in New York they have much thanks due to them from the rest of our diocese, because they helped me to learn and to grow, and to serve them was another education. Në fakt kanë qenë këta njerëz të cilët më dhanë mundësinë që të qëndroj afër, të shërbej, ata më dhanë mundësinë që unë të shërbej pranë tyre. After some years, His Eminence Archbishop Nikon called me and said, "Father, now is the time for you to become a monk." Dhe mbasi kaluan disa vite që shërbeja në këtë kishë, pra në këtë komunitet në New York, mora një thirrje nga Peshkopi i ndjeri Nikon, i cili më tha që tani ka ardhur koha që ti të shërbesh si një murg. And I said to him, "How do I make this shift? How do I become a monk? How am I to live this life as a pastor, as the priest to these people?" And he said, "Just continue to serve the people. Serve the people as you have, and this is the ascetic discipline I give to you." Sigurisht që pyetjet ishin nga më të ndryshmet, pra si do të shërbej këtyre njerëzve tani si murg. Dhe Irsi Nikoni më tha që thjesht shërbeu njerëzve, qëndro pranë njerëzve. After his repose, his falling asleep, our diocese has gone through a difficult period, as we have lost our father, not only lost our bishop, but also Father Arthur Lyelin, whose health has grown poor, who was there for so many, many years, taking care of the needs of all of our people. So now we are like orphans. And again, people have come to me and said, "Father, what you want is not so important. The people have needs. The church has needs. You must be responsive to those needs, and in obedience to those needs, I have come to where I am now." Dhe mbas fjetjes më Zotin të Peshkop Nikonit, sigurisht që dhe mbas përkeqësimit të shëndetit të atë Arturit, mbetëm si jetim, kështu që sërish erdhi thirrja prapë nga komuniteti, nga njerëzit e komunitetit, duke më thënë se atë duhet të bësh më shumë për ne dhe duhet të marrësh më tepër përgjegjësi. Dhe e mbrita në këtë pikë që jam tani. Again, I would have been happy to be a priest, but now here I am, and the people have called me to serve, the church has called me to serve, the synod has called me to serve, and I ask God to bless this sacrifice because I am not worthy. Sigurisht dëshira ime është që të shërbeja si prift, i shërbeja komunitetit, por patjetër që thirrja dhe ftesa që më bën njerëzit komuniteti, tani në këtë detyrë të re që më ka caktuar, shikoj si një detyrim dhe një përgjegjësi të madhe për të shërbyer aty. So now we come to today, where I have much thanks that is due to the Church of Albania, and especially to Metropolitan Ioanni, who has invited me to be here as a part of my preparation this summer. Dhe meqense caktimi im si peshkop do të ndodhi në shtator, mora një ftesë nga Kisha e Shqipërisë dhe veçanërisht edhe nga Mitropoliti Ioan, i cili më ftoi që të vi dhe të kaloj kohë këtu në Kishën e Shqipërisë. And the priests and the chanters and the deacons and the faithful here have made me feel welcome, and even though I stumble and my Albanian is not always so good, or very rarely any good, still they make me feel welcome and included,
as though I am one of them, which I am proud to be. Në fakt unë ndjem shumë krenar që jam këtu dhe kam gjetur mikpritje në shumë të madhe të diakonëve, të priftërimeve që shërbejnë këtu. Ndoshta për mua ka qenë pak e vështirë në fakt që por sërish kam gjetur mirëkuptimin dhe dashurinë e tyre. So I am here until the Feast of the Dormition. Dhe do jem këtu deri në ditën e fitjes Hylidzes Mari. And then to go back home and Dhe më pas do kthehem sërish në Amerikë. Move all of my things and my life from New York to Boston. Dhe do ta zhvendos jetën time do zhvendos jetën ime nga New Yorku drejt Bostonit. And to walk forward by the grace of God into a new era, a new chapter for myself. Dhe për mua me hirin e Zotit do të nis një epokë e re, do hapet një kapitull i ri. And for our archdiocese. Dhe për gjithashtu për Peshkopatën tonë. And for our beloved church in Albania. Dhe gjithashtu edhe për kishën tonë të dashur shumë të shtrenjtë këtu në Shqipëri. Atë Nikodhimi për shumë vite ju keni shërbyer në komunitetin shqiptar. Si keni gjetur këtë komunitet dhe si është evoluar, si ka evoluar edhe si zhvilluar edhe ky komunitet për gjatë viteve që keni shërbyer si prift. The church in New York is different than in other parts of the country in the archdiocese. Kisha në New York është ndryshe nga kishat e tjera që ndodhen në Peshkopatën tonë. Although New York has probably the largest Albanian immigrant community in the United States. Megjithatë, është New Yorku që ka një komunitet shumë të madh, më të mëdhenj në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, komunitet shqiptar. Most of the newer arrivals, immigrants in New York. Shumë prej atyre të sapo ardhurve në New York are from northern Albania. Janë nga Shqipëria e Veriut, from Malezi, nga Malezi, nga Kosova. So we are the smallest of the faith communities. Dhe ne jemi nga më të veçlit në lidhje me komunitetet e besimtare atje. But the oldest. Por jemi ndër më të vjetrit. And it has been important to me to be present with those of the other faith communities. Dhe ka qenë shumë e rëndësishme për mua që kemi pas marrëdhënie edhe me njerëz që nuk kanë qenë të besimit tonë. Because it is a point of pride for Albanians the world over, I believe, that they are able to live together as brothers and sisters despite their differences. Dhe kam parë këtë veçantinë që kanë shqiptarët që pavarësisht të besimit të tyre, ata mundohen të jetojnë si vëllezër në këtë komunitet që unë i kam vëre. In the church, it is like any other community. They're good, bad, but mostly just showing up for each other, caring for each other. Sigurisht që në kishë ka dhe ato problematikat e saj si shka kudo, por që mundohemi që më tepër të gjejmë gjëra që na përbashkojnë. And though we are very proud of our roots in Albanian heritage, dhe padyshim që ne jemi shumë krenar për trashëgiminë shqiptare, we are most proud to express that one cardinal virtue of Albanian culture, which is hospitality. Por që më të rëndësishme se kjo ka të bëjë edhe me vlerat që i përkufizojnë edhe shqiptarët, i përcaktojnë ata që ka të bëjë më tepër që siç është edhe mikpritja. So that people find a home at St. Nicholas. Kështu që njerëzit gjejnë një shtrej aty në kishën e Shën Nikollës, who are Albanian and not Albanian, që janë shqiptar ose që nuk janë shqiptar, who were born and raised in the Orthodox faith, që kanë rritur dhe që kanë lindur dhe janë rritur në besimin ortodoks, or are new to the Orthodox faith, që janë të rinj në besimin ortodoks. One house, one home, one people of God. Pra një shtëpi, një familje, një popull i Perëndisë. And I believe that the Albanian virtue of hospitality dhe mendoj se ky virtyt që kanë shqiptarët, që është mikpritja, helps us in this, makes this place a place where no one is a stranger. Na ndihmon kaq shumë sa që e bën këtë vend, pra kishën e bën një vend që nuk ka hapësirë pra nuk ka më të huaj brenda saj. And no one is really even a guest. Dhe madje askush nuk është më i ftuar brenda saj. But family. Por është pjesë e familjes, është familje, një familje. So at St. Nicholas, I am proud to say that the community is growing. Kështu që te kisha e Shën Nikollës mund ta them me krenari që komuniteti është duke u shtuar. And this is not my work.
Sigurisht që kjo nuk është puna ime, pra but the nuk work e of mua merita, but the work of the people of God, por është vepra e popullit të Perëndis strengthened by Him. që forcohet dhe përforcohet nga ai, pra nëpërmjet tij, nëpërmjet Krishtit, Who express His grace in që shpreh atë hirin e tij their love for others. në dashurinë për të tjerët. Atë Nikodhimi ju prej shumë vitesh me qenë se shërbeni në kishën, pra që përmban, që i përket komunitetit shqiptar, gjithashtu i keni qenë shumë pranë edhe Peshkopit Nikon, një prej drejtuesve të komunitetit shqiptar, në komunitetin ortodoks shqiptar në Amerikë. Sa ka ndikuar marrëdhënia juaj personale me hirësin Nikonin dhe sa do ndihmoj kjo në vazhdimësinë e shërbesës suaj tashmë si Peshkop. I am not a father of children. Unë nuk jam, sigurisht, unë nuk jam baba, nuk jam atë i fëmijëve, nuk jam i martuar. So I speak from observation, not Pra unë flas nga experience. që unë kam mbikëqyrur, nga që kam vëre. But I can say of Bishop Nikon Por mund të them se Peshkopi Nikon, that as a father he was never a stranger. edhe si ata i kur nuk ka qenë i huaj. The father is present with the children, Babai, ati është i pranishëm gjithmonë me fëmijët, gives his life for the children, jep jetën e tij, sakrifikon jetën e tij për fëmijët, teaches them to do the same for others. dhe gjithashtu i mëson ata që të bëjnë të njëjtën gjë edhe për të tjerët. To me, this is one part of the legacy of Archbishop Nikon. Për mua kjo është një ana me pika më fort për sa i përket edhe marrëdhënies me Peshkopin Nikon. He ordained me from every level, from Ai ishte salt, personi që më dorëzoi mua në të gjitha shkallët e hierarkisë, që nga psalti, deacon, që si diakon, priest, si prift, monk. si murg. He gave me all of these things with the expectation that I would serve. Dhe të gjitha këto mi dha pikërisht me qëllimi që për të shërbyer. That in the same way he had done for his whole life, Dhe në një mënyrë ai kështu kishte vepruar dhe me jetën e tij, në gjithë jetën e tij. I would be present with the people. Pra që i pranishëm gjithmonë me njerëzit, pra njerëzve. Not as a stranger, Jo si një i huaj, not as a governor or a jo si prince, një drejtues politik ose si një princ, but as someone who is there to love por si dikush që është aty për të ofruar dashuri and to serve dhe për të shërbyer and to call them also and remind them also dhe të thresë dhe të kujtojë gjithashtu that God is calling us all to himself. që Zoti po na fton të gjithëve pranë vetes së tij. This is part of my experience with Archbishop Kjo Nikon. është pjesa e përvojës sime personale në lidhje me kryepeshkopin Nikon. And I can only hope to be a pale, to reflect his goodness. Dhe sigurisht unë kam për detyrë tani, kam përgjegjësinë që të reflektoj mbi mirësinë e këtij njeriu. Father Nikodhim, the Church of St. George is very well known church because it was founded from Bishop Noli so many years ago, and also it was there where Bishop Nikon there served and Father Arthur served there, so it's very well known for the Albanians. So the question is, Father, will the doors of the Church of St. George will be open? Because when they listen that Father Nikodhim is going there as a bishop, will the Albanians find the doors of St. George opened for them, not only for the Orthodox, but for comforting them, for helping them, for giving them advice, or so on? The legacy of Noli and the legacy of Lyle is what informs me, is what gives me an example, a role model to walk forward into Pra the mënyra future. se si shërbeu im Zot Noli, por gjithashtu edhe Leolinët, patjetër është një model për mua se si do të vazhdoj këtë shërbes në këtë kishë. And the Cathedral of St. George has a very proud tradition of being Dhe Katedralja e Shëngjegjit ka një traditë që burret për këtë traditë. of being in a way a lighthouse. It shows Pra people duke the qenë safe way. një vend që ndriçon apo duke u treguar njerëzve vendet ku mund të jenë të sigurt. As ships on a stormy sea look for that light and find their way home,
ashtu si edhe Ania që ka qenë si një fanar, pra ashtu dhe Ania që sheh një fanar dhe ndihet e sigurt për të kthyer në shtëpinë e saj. So the Cathedral of St. George has for generations shown that light into the darkness and called people home. Kështu që edhe kisha e Shën Gjergjit, pra në Boston, ka qenë si një fanar që ka ndriçuar udhën e shumë njerëzve që të vinë në vendet sigurt. And we look forward to welcoming people there for many, Dhe many ne years. mezi presim ta njerëz që të vinë aty brenda saj. Part of why I am here in Albania Dhe qëllimi pse un ndodhem këtu në Shqipëri për gjatë këtyre muajve përpara se të is not only to visit the holy sites, pra nuk është vetëm nuk ka qenë qëllimi im që të njoh vetëm vendet e shenjta që ndodhen këtu. not only to try to grow a little bit in my own understanding of Jo Albania, vetëm për të njohur, për të marrë ca informacione akoma më shumë rreth Shqipërisë, për të mësuar më tepër rreth Shqipërisë dhe shqiptarëve, but also to see and to plan from and grow from por gjithashtu për të parë dhe për të rritur this living miracle këtë mrekulli që të gjallë, that is the resurrection of the Church of Albania. pra që ka të bëjë me ngjalljen e kishës ortodokse këtu në Shqipëri. How the church meets the needs of the people Pra si here, të shohë se si i plotëson nevojat e kisha këtu në Shqipëri, so that those who are new to America dhe për ata që janë të sapo ardhur në Amerikë, will find something familiar when they arrive at the pra ne do doors. gjejmë diçka që është e ngjashme që mund ta importojmë në Amerikë. It's important also for me Është gjithashtu e rëndësishme për mua, to speak a little bit about Fanoli. është e rëndësishme gjithashtu për të folur për Im Zot Nolin. In our diocese, he is our father. Për diocezat tona, në diocezën tonë ai është sinjat, And he is themelusi. he is remembered for so many, many things. Dhe ai kujtohet, mbahet mend për shumë gjëra. As the extraordinary, gifted, graceful man he was. Si një njeri i hirshëm, plot hir, i jashtëzakonshëm. Not only did he translate into Albanian, Pra jo vetëm ai nuk njihet tek ne thjesht se përktheu pra himnet në gjuhë shqipe, but he was one of the first in America to por ishte translate një nga ndër të parët në Amerikë që përktheu into English që gjithashtu edhe në anglisht. the services of the Holy Orthodox Church. Pra që përktheu të gjitha edhe shërbesat e kishës ortodokse And to në gjuhën angleze. welcome those who were not by origin Pra me Orthodox. qëllim që të mirëprisnin dhe ata që nuk kanë qenë në origjinë ortodoks. Converts, Ata që janë të kthyerit, Orthodox Albanians, pra shqiptar ortodoks Albanians of other nationalities. ose shqiptar nga kombësi të tjera. He welcomed them into his diocese. Ai mirëpriti të gjithë ata në kryepeshkopatën e tij. And he knew also Dhe ai dinte gjithashtu that the children and the children's children se fëmijët e fëmijëve të fëmijëve, of those first immigrants të atyre emigrantëve të parë, would need a church that they also could understand. kanë nevojë dhe sot për një kishë që ata mund t'i kuptojnë. Noli's legacy was also serving the people, not just the people of today, Pra, gjëja që ka të bëjë më tepër me Im Zot Nolin, kishte të bënte me shërbimin ndaj njerëzve, jo vetëm njerëzve ndaj sorry father, we can translate, we can repeat this. Noli's legacy was not only serving the people of his day, Pra, ajo që Im Zot Noli themeloi dhe që njihet për këtë kishte të bënte jo vetëm me shërbimin që ai u bëri njerëzve që jetuan në kohën e tij, but also the people of our own day. por gjithashtu edhe njerëzve të kohërave të tona, Because he had the vision sepse ai kishte vizion and the talent dhe talentin, and the diligence të gjithashtu urtësinë, to give us the gift of this faith pra për të na ofruar këtë dhuratë të hirit, in both të languages, besimit, pra në të dyja gjuhët. in both languages that we understand. Pra në të dyja gjuhët që ne mund t'i kuptojmë dhe në shqip dhe në anglisht. And in his time, no one else was doing this. Dhe në kohën e tij askush s'mund ta bënte dot të. So now as Albanians come to America, Dhe tani në lidhje me shqiptarët që vinë në Amerikë, we plan not just to serve them, ne planifikojmë jo vetëm që t'u shërbejmë atyre, pra, but their children,
Por gjithashtu ne mendojmë që tu shërbejmë fëmijëve të tyre, and their grandchildren, nipërve të tyre, and their friends, miqve të tyre, and all those that they invite into these holy places. dhe të gjithë atyre që janë ftuar në këtë vend të shenjtë. One family in Christ. Një familje në Krishtin. Atë Nikodhimi tani do ndalemi te një pyetje paksa praktike. Në kohë që ne po jetojmë sot, si mundet që kisha e shenjtë, pra në këtë botë të trazuar, si mund që të shërojë njerëzit nga sëmundjet si të tilla si depresioni, nga ankthi, nga pasiguria, nga vetmia? Çfarë mund të bëni, çfarë mund të bëjmë sot ne si klerik, çfarë mund të bëjmë për të ardhur në ndihmë dhe për të ndihmuar njerëzit që vuajnë nga këto sëmundje? Fatër Nikodhim, in our times, what can the Holy Church do more in this troubled world? How can the Church today heal the people from depression, from loneliness, from insecurity, from depression, etc.? This is a very hard question. Kjo në fakt është një pyetje e vështirë. I told you that before I was a priest or Ju tregova se përpara se të bëhesha prift, I served as a social worker, pra shërbejes në vepra sociale, working with young people. duke punuar me të rinj. And since then, Dhe që nga e kohë, I see that the loneliness has even grown more kam significant. parë se që vetmia është rritur në numra të frikshëm. I am not so interested, nor am I qualified, in why this is. Some say it is technology, Disa thonë që është teknologjia, some say it is the breakdown of the family. disa thonë që ka të bëjë me shkatërimin e familjes, Of course, many blame politics, shumë fajsojnë politikën, but I keep asking, por unë I bëj pyetje. what can I do? Pra dhe pyetja që I bëj vetes është çfarë mund të ndihmoj unë, çfarë mund të bëj unë, What can we do? çfarë ne mund të bëjmë. It is the testament of Christ Ky është testamenti I Zotit Krisht, that our God became as we are, a man, a që person. Perëndia ynë, pra Perëndia që ne besojmë, u bë person, pra si ne. And as a person, God and man, Dhe si njeri, dhe si Perëndi njeri, he walks through suffering, ai kaloi përmes vuajtjeve, he walks through injustice, përmes padrejtësive, he walks through torment, ai eci përmes vuajtjeve, mundimeve, he walks through death, dhe ai eci përmes vdekjes, and he walks through hell. dhe ai eci përmes ferrit. In this, he goes in front of us like a light, Dhe në gjithë ai eci para ne si një pishtar, si një kandil, si një llampë, showing us that we do not always, or do not ever, we are not ever alone, duke na treguar ne që kur nuk jemi të vetëm në këtë botë. and that we follow after him, Dhe kur ne ecim pas tij, the God who makes the path for us. Perëndia që bëri udhën, që ndërtoi udhën për ne, And we walk not one by one, dhe ne nuk ecim një nga një, but arm in arm. por ecim krah për krah me njëri tjetrin në këtë udhë që ka ndërtuar Zoti Krisht. You know, we lived in these past few years through the pandemic, Në para disa vitesh ne u përballëm me momente të vështira të pandemisë, and all through the world, dhe në gjithë botën, and especially in New York, dhe gjithashtu edhe në New York. we had many deaths, Ne kishim shumë vdekje, pra ndodhen shumë vdekje, and the churches were closed. dhe kishat u mbyllën. As a pastor, Si një prift, I learned that community is greater than any of these hard things. unë mendoj që komuniteti është gjëja më e rëndësishme nga të gjitha gjërat. We come to church in order Pra ne to shkojmë në kish be together as a për të family. qenë së bashku si një familje. We come to church to lock arms with the people next to us. Ne vim në kish pikërisht për të mbështetur pranë krave të njëri tjetrit. We come to church in order to prove to ourselves Ne vim në kish me qëllim që të provojmë veten tonë and to share with others dhe gjithashtu të ndajmë me të tjerët the strength of the light of Christ. fuqinë e dritës së Perëndisë. We will suffer. Ne do të vuajmë, We will still many times be lonely. do të jemi të vetëm, do të përballemi me vetmi. This is, I believe, a part of what it is to be human.
Unë besoj se kjo është ne nuk mund t'i shmangim do si njerëz, si qenie njerëzore. We pray to a God who wept tears of loneliness. Ne lutemi tek Perëndia që derdhi lot për shkak të vetmisë. We pray to a God who sweated out of a terrible situation. Ne I lutemi një Perëndie që vajtoi përballë situatave të vështira. We pray to a God who is not far away up in the Ne sky. lutemi një Perëndie që nuk është atje lart në qiell, larg nesh. Not a God of books Jo një Perëndie të librave, or of high philosophy, ose të një filozofie të lartë, të një standardi të lartë, but a God of presence. por ne I lutemi një Perëndie që është I pranishëm. So those of us who choose to follow him Dhe të gjithë ata që vendosin, secili prej ne që vendos ta ndjek atë, must be present with others. duhet të jetë I pranishëm me të tjerë, pranë të tjerëve. This is what we can do, the Kjo little është bit. çfarë mund të bëjmë ne sadopak. I pray and I say, God, who am I? Unë lutem edhe I them Zotit, kush jam unë? My arms stretch 1 meter in one direction, 1 meter in the other Krahat e direction. mi shtrihen vetëm 1 metër në një anë e 1 metër në anën tjetër. And God, I believe, says to me, Dhe Perëndia unë besoj që më thotë mua, then this is where you do good. dhe kjo është në këtë hapësirë ti përpiqet të bësh mirë. 1 meter in other direction. Pra, shtriha krahun tënd dhe 1 metër në drejtimin tënd. This is all I have to say. Kjo është e gjitha që mund të them në lidhje me pyetjen tuaj. It's not enough, Pra nuk është e mjaftueshme, but God is present with us. por Perëndia është I pranishëm me ne, pranesh. And the little that we give, Dhe sa do pak ne që të ofrojmë të japim, he blesses. ai e bekon. Atë Nikodhimi, në fakt është mirë që ne të ndajmë disa informacione në lidhje me shërbesat që do të kryen, që kanë të bëjnë edhe me zgjedhjen tuaj si Peshkopi I Peshkopatës Shqiptare në Amerikë. Father Nikodhim, and a practical question. In fact, where the service regarding your enthronement will be held in September, because I think that Sure. it's important to know even everyone who follows us through our radio station. If God wills it, Pra nëse Perëndia dëshiron, do të ndodhi kjo. it will be 2 days after the Feast of the Holy Cross Do të ndodhi 2 ditë mbas lartësimit të kryqit, që ndodh në 14 shtator. at the Cathedral of St. George in Pra në Boston. Katedralin e Shëngjëgjit në Boston. I don't feel at all ready. Sigur nuk ndihem ende gati. So I ask, Father, your prayers, and the church in America will be praying for you, has always prayed for you. Pra edhe kisha atje në Amerikë do vazhdoj të lutet gjithmonë për ju, siç e ka bërë këtë gjë dhe vazhdon ta bëj. We are united in this. Ne jemi të bashkuar në këtë gjë. So now I ask you, please, to pray for me. Dhe tani unë lutem që edhe ju të luteni, ju si kish të luteni për mua. Thank you so much, Father, for the interview, and it Thank was a you. blessing for us to be together in this special interview. Të nderuar miq Radio Ngjallja, ishim në këtë intervistë të veçantë me Arkimandrit Nikodhim Preston, I cili shërben në Kishën Ortodokse Shqiptare, por së fundi është zgjedhur nga Sinodi I Shenjtë I Kishës Ortodokse në Amerikë si Peshkopi I komunitetit ortodoks shqiptar, duke u qenë pranë vëllezërve dhe motrave tona që shkojnë dhe jetojnë në këtë vend. Miru dëgjofshim në emisione të tjera.